Normal. Bëm analizën, ditën e premte, ata nxorme, ata gabime që bëmë në pësimin e golave, ose në ramjën e 25 minutë që dytë, ta gjithmonë të analiza janë që mos në përsëriten ata gabime, mund dalin e gabim tjetër, por ata gabime që bëmë ata, dhe të them drejten këto, sa pata kohë, këta ditë në dispozicion për marrë të takimi i bylësit për nesër, jam shumë i kënaqur nga skuadra, kanë impenjimin maksimal, e shoft nga gjithë grupi, edhe nga të, ata nuk mund të them vjetër nga ata ma eksperiencë, ka një mobilizim në skuadra, tham që me japin shumë shpresë dhe shumë për nesër me pas një rezultat pozitiv, dhe gjithmonë ne jena rival për momentin me ekipin e Bylysit, do të shfrytëzojmë fushën tonë, cilësinë tonë, edhe atë që e kam thënë që në ditën e parë, që ne na duhet një takim, një fitore psikologjike, që të lirojmë nga ky ngjarç që i ka kap në ta momente, dhe kena rasin me të njërë se ky ngjarç zgjidhet, pa vërshqë se s'kemi spëldarës, po në fushën tonë, mund zgjidhet shumë shumë mirë, dhe tjena ma lirëshëm për e cërinë. Në prezentim kene thënë që merë një drejtim një skuadrë që është një skuadrë e mirë. I më bani sërish kësaj ide tashme pas... Ashtë për këta dit, pra e kam plëcu dhe ma të e përbë me atë. Për këta dit, e me të vërtet, ka litarë cilësor një skuadrë. A e ta kuptohet, janë ata vështërsit së mund të i përsërisim të shë gjithmonë ata vështërsit e që ishin dhe pandemis, dhe parë gjithmonë me marveshje me ta, duke rëgullu sanca servitore, duke menagju jetën e tyne personale, pra vazhdimisht kam folë me mjekun dhe me ta si në grupë, si personalisht, për qëllimin dhe atë bartë e ranë, e thamë qëndë herë dhe kanë thanë, e thojnë edhe spërdarës si tje shkodranë, po e thojnë edhe spërdarës gjithë shqiptarë, atë bartë e ranë që i ka kja fanetë. Vazhdimja këtë sezon vunë në fushën e bërë? Do të ashtë bëkojnë? Unë mendoj që nesër do të ashtë bëkojnë, pa kënë asishe euforijet, e thamë pra përsisë edhe herë, do të ashtë frizojnë në maksimum fushën tonë, dhe cilësit e këtyre futbolistëve. Do ke ndryshime në lëvizjen, në formacion? Të pakta janë, pakta. Ato që kanë fillu në të utën për kupë, mund të jetë një ndryshim, dhe formacioni është i njëjtë. Profesori, keni deklaruar, pakën është deklaruar që luhet në dy fronte, pas të barazime me të utën, do të jetë më i vështirë ndeshja e fundit. Them drejtën kisha pas dëshirë shumë të përgjigjesh edhe kësaj pyetje, por unë jam i përqendruar komplet, unë dhe skuadra, stafi, për takimin nesër me Bylysin. Besoj që vjen vetëm fitore nesër. Vetëm fitore.